kam një farë moskuptimi me nënën time, sepse ajo thotë nuk lejohet që të digjet druri i fikut të tharë për ngrohje, nga që përmendet në Kur'an. Po të eci me këtë logjikë, s'lejohet me hongër lopën, se përmendet në Kur'an. S'lejohet me hongër mishin e devës, se përmendet në Kur'an. Nuk lejohet me hongër mishin e deles, se përmendet në Kur'an. Nuk lejohet me hongër mishin e dhis, se përmendet në Kur'an. Nuk lejohet me hongër mishin e zogjë, se përmendet në Kur'an. Nuk lejohet me hongër peshkun, se përmendet në Kur'an. Fiku lejohet me u djegë i njomë dhe i thatë në qofë së është e nevojshme. Ska lidhje, se është përmendet në Kur'an.